Për atë që ndodhi në KMSH pak ditë më parë dhe si duket u mbyll shpejt e shpejt, nuk ka pasur ndonjë reagim. Më tej pavarësisht se pjesa që kundërshtoi rizgjedhjen e Bujar Spahiut në krye të KMSH-s, paralajmëroi se do ta ndiqte në rrugë gjyqësore, por deri tani nuk është se kemi ndonjë reagim ose veprim konkret ndaj nga ana e tyre. Komuniteti musliman i Shqipërisë, sikur thot para tjetër, mbeti në duart e gjylenisëve. Por si do të vijë më tej kjo histori? Edhe çfarë do ndodh me xhamin, do të flasim me studiusin dhe profesorin e historisë, zotin Olsi Jazexhi. Zoti Jazexhi, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje, selam aleikum. Aleikum selam. Me lejoni ndoshta për të dalë nga tema, për të dhënë një koment para praksi njohës i historisë, ndoshta mund të gjejmë rreth edhe më tej të një konflikti që ka ndodhur në pallatin mbretëror. Keni një koment të shkurtër? Ju ka bërë përshtypje? Më ka bërë përshtypje mos reagimi i duhur i policisë, sikur dhuna që ka ushtruar Elia kundër Lekës, të ishte ushtruar nga Leka kundër Elias, apo nga ndonjë burr shqiptar kundër gruas së tij, policia e Muhammed Rumbullakut do ta kishte arrestuar më njëherë dhunuesin. Por në rastin konkret, kur kemi ish gruan e princit Leka që dhunon atë, policia nuk ka bërë asgjë. Domethënë, kemi standarde dy fishe në lidhje me trajtimin e burrave dhe të grave në Shqipëri. Policia e rilindjes është shumë agresive në goditjen e burrave, në arrestimin e tyre, po kur dhuna vjen nga gratë kundër burrave, ku kemi reagimin që ndodh në rastin tjetër. Pra nuk mendoni se kemi të bëjmë një viktimizim nga ana e princit për çështjen e pasurisë për ta larguar nga pallati mbretëror? Me sa ne kemi parë deri tani në video, i bie që ish bashkëshortja e princit, aty i ka marrë pallatin mbretëror. Gjuha që ajo përdor kundër princit ishte shumë bulgare, edhe në anën tjetër dhuna që u demonstrua ishte me të vërtet ofenduese kundër një princi i cili për mirë apo për keq është pjesë e historisë së Shqipërisë. Është diçka e padëgjuar që të dhunohet një figurë historike dhe kombëtare në atë lloj mënyre, sikur e pamë. Për të kaluar të çështja kryesore që do të bizetojmë, zoti Jazexhi, si e keni parë për plasin që kulmoj pak ditë më parë midis gjylenisëve dhe pjesës të tjetër që cilëson Erdoganistët lufta në KMSH, ndërkohë që institucioni mbeti sërish në duart e Bujar Spahiut? Kjo përplasje nuk është përplasje që nisi për para pak ditësh, është përplasje që ka nisur në fakt 21 vite më herët, nga viti 2003 deri në 2005, unë kam qenë këshilltar në komunitetin musliman i Selim Muçës, dhe që atëhere ishte një projekt i nisur nga qeveria e Fatos Nanos me ambasadën amerikane në Shqipëri. Ky projekt synonte marrjen nën kontroll të islamit shqiptar nga arabët dhe nga ata qytetarë shqiptar që ishin shkolluar në botën arabe, dhe dhënia e kontrollit të komunitetit musliman të sektit të gjylenistëve. Sekti i gjylenistëve që e ka prezencën e tij në Shqipëri që në vitin 1991 me hapjen e kolegjit Mehmet Akif Ersoj, pas 11 shtatorit do të fitoj një tender, mund ta themi, nga Departamenti i Shtetit në Amerikë për të menaxhuar Islamin në rang global. Ka qenë një studim i korporatës RAND që u bë në 2003, dhe atëherë ky studim i sugjeronte politikë bërësve amerikan që të merrnin këtë sektin e Fethullah Gülen-it, i cili kishte bazë edhe në Amerikë, dhe ta përdornin
si një far agentin e tyre për të kontroluar islamin në rang botror. Dërsa gülenistët janë dëbuar nga shumë vënde myslimane, nga që u kuptua se kush ishin, vënde që nga Malajzia, Turqia, vëndet e Azis qëndrore, si kur Kazakistani, Kyrgyzstani, Tajikistani dhe tjerë, apo edhe nga Franca, nga vëndet nga ish kolonit franceze në Afrikë. Në Shqipëri, ata arritën që të mbjetojnë, sidomos pas grushtit të shtetit që ndodhi në vitin 2016 në Turqi, ku gülenistët në bashkëpunim me CIA-n amerikane kërkuan që të rrëzonin nga pushteti presidentin Erdogan. Por, kjo përplasja ndërmjet besimtarve apo ndërmjet besimtarve dhe hoxhallarve të edukuar në botën arabe me gülenistët nuk ka nisur dje, ka nisur që në 2003-shin, kur pas vrasjes së Sali Tivari dhe vdekjes së Sabri Koçit, gülenistët u sollën me dhunë në strukturat e komunitetit musliman dhe më pas nga 2005-a e më tutje, ata morën medreset, krijuan Universitetin Bedër dhe e gjithë struktura e islamit të komunitetit musliman në Shqipëri është në duart e tyre. Pra, me atë që kuptova, pas gülenistëve janë amerikanët vetë? Janë amerikanët, edhe pse ata nuk shfaqen hapur, por për personat që mund të ndjekin aktivitetin e komunitetit musliman, e gülenistëve, apo që kanë ndjekur në vite, apo personat si puna ime që kanë bërë shkrime për historinë e komunitetit musliman, po, janë amerikanët, ambasada amerikane, departamenti shtetit, ne kemi ishë kreun gülenist të KMSH-s, ja harova emrin, ka qenë ai psikologu të cilit ju ofrua edhe bursë nga departamenti shtetit, u nxor në zërin e Amerikës, pra është investim i shtetit amerikan, ai që nuk lejon që në komunitetin musliman të hyjë kushdo dhe të ketë një sistem apo një proces të hapur dhe demokratik. Pra, në Shqipëri, ashtu si kur fjala bie, kishën katolike e kontrolon Italia me Vatikanin, apo si kur kishën ortodokse e kontrolon Greqia dhe peshkopin Anastas, në rastin e islamit, nuk është lejuar do një fuqi e madhe muslimane, fjala bie vënde si kur Turqia apo Irani që të kenë kontrol, por janë amerikanët të cilët kanë pushtetur gülenistët që të vinë në pushtet. Zotja Zexhi, me këtë që ju po më thoni që në KMSH kemi luftën me disa arabëve, erdoganistëve dhe gülenistëve, po shqiptarët ku janë, qeveria, apo s'ka asgjë ndonjë në këtë histori dhe në për të bërë? S'ka fuqi? Jo, qeveria shqiptare ka fuqi, për para, më duket, rreth 3-4 vitesh, i shefi i shërbimit sekret të Shqipërisë, Fatos Flosi, ka botuar edhe një intervist në gazetën Shqiptarja, ku në atë intervist a i tregonte se si u bë zgjedhja e kreut të KMSH-s Selim Muçës në vitin 2005, në qofse nuk jam gabim. Dhe i tregonte që zgjedhja e Selim Muçës u koordinua nga Shishi në Shqipëri, nga njësitë speciale të policisë dhe nga ambasada amerikane. Në atë kohë, hoxhallarët që kishin mbaruar studimet në botën arabe, kishin më shumë influencë në komunitet musliman, nga që kontrollonin shumë myftini, dhe sikur ka treguar Zoti Flosi atyre, zgjedhja e Selim Muçës, i cili edhe pse vetë nuk ishte gülenist, i ka djemët e ti gülenist dhe ishte njeriu gülenist dhe në të po, dhe Zoti Klosi ka të reguar që zjedhja e Selim Muçës në të ko u bë në koordinim me Amerikanët dhe policinë e shtetit dhe ishte planifikuar që në qofse këta hoxhallarët që janë shkolluar në botën arabe do të fitonin, do të ndërhyen nga policia dhe me dhunë do të prishëshin zjedhjet. Pra,
Gülenistët në krye të komunitetit mësliman mbahen sot e kësaj dite nga strukturat e policisë antiterrorit nga shishi në koordinim me Amerikanët. Edhe pse shteti shqiptar ka shumë presion, sidomos nga Turqia, që ku Turqia do që sikur Greqia apo Italia kanë influencat e tyre mbi katolicizmin dhe ortodoksin, edhe Turqia do që të ketë influencën e saj mbi islamin, por kryeministri Rama deri në këto momente nuk ka lejuar diçka të tillë. Shpesh a i përdor justifikimin që thot nuk jam mund, por janë Amerikanët. Bravo. Zoti Azizi, si shikoni fundin e kësaj beteje? Apo do të vazhdoj të zjasë kështu si që ka njësë prej 2016-ës, pa një fund, pra një zvaritje për balë rezistencës së Erdoganit, pra kërkesës për t'i larguar? Beteja për mua është përfunduar dhe beteja sigur për mund të ka njësër që në 2003-shin, në vrasjen e Salit Ivarit, sepse Salit Ivari ka qenë njeriu më kyç i komunitetit musliman, i cili mbante në krye të komunitetit njerëz që ishin pjesë e grupit të tij. Njerëz sikur Kreshnik Osmani, Eduard Tartori e të tjerë, Eduard një tjetër, ja rrova jo Tartori, është një ja rrova mbiemrin atë që është në Durrës sot e kësaj dite. Dhe do të duhej vrasja e sekretarit të komunitetit musliman që të hapi dera dhe komunitetin ta merrni gylenistët. Pra pyetjes tuaj si do të përfundoj kjo betejë? Kjo betejë për mua është e përfunduar. Bilesë unë edhe i kam këshilluar disa nga këta djemë që protestojnë e tjerë, i them që dëgjoj, kjo është një betejë e kotë, në kanë që për sa kohë që Shqipëria do të jetë nën kontrollin e amerikanëve në komunitet musliman nuk do të ketë ndonjëherë zgjedhje të lira dhe demokratike. Bilesë për këtë unë i kam këshilluar disa hoxhallar që në vitin 2007 në Shqipëri, që të krijojnë një komunitet musliman tjetër, të cilin ata e krijuan me emrin apo me titullin Lidhja e Hoxhallarëve të Shqipërisë. Pasi, do më thënë, ne dim edhe në historinë e Evropës, se këto luftrat politiko-fetare nuk janë që po vinë tek neve. Për shembull, pas krijimit të Republikës Franceze, republikanët francezë gjithmonë kanë pasur luftë me Vatikanin. Dhe kur nuk arrinin dot që të kontrollonin papët, këta republikanët francezë krijuan një Vatikan tjetër në Avignon, që u njoh si antipapa. Dhe domethënë sugjerimi që unë i kam dhënë këtyre hoxhallarëve shqiptar që janë shkolluar në botën arabe apo edhe në Turqi, është që ndërsa amerikanët kanë marrë nën kontroll dhe nuk e lëshojnë kontrollin e komunitetit musliman nëpërmjet gülenistëve, ata në bashkëpunim me Turqinë, por edhe me vende të tjera islame, duhet të krijojnë antikomunitetin musliman apo atë komunitetin e tyre, nga që për fat mirë Shqipëria në përgjithësi është akoma një vend liberal demokratik dhe ekziston mundësia e krijimit të bashkësive paralele. Zoti Azeci, pas humbjes, mendoni që Erdogani do ta lëshoj xhamin? Kujt humbje? Të betejet për balë gjulenizve në KMSH. Erdogani nuk e lëshon atë xhamin dhe nuk e jep në asnjë mënyrë gjulenizve, nga që për Erdoganin janë gjulenistët janë armiqtë e tij numër një, të cilët sikur të kishte patur sukses grushti i shtetit në 2016-ën, tani Erdogani do të ishte ose në burg ose i vdekur, dhe Erdogani atë xhami nuk e lëshon kurrë. Me sa unë di nëpërmjet fashathemeve që fliten, është qeveria turke me ish shefin e shërbimit sekret Hakan Fidanin, që tani është edhe ministër i jashtëm, po mundohen që të arrinë në një farë pazari me qeverinë Rama, ku xhamin e madhe të Namazjas ta administroj një shoqat e financuar nga Turqia, dhe do më thëmë paka shumë, ndërsa Erdogani e kupton që islami në Shqipëri Amerikanë nuk e lënë që ta marrin në kontrol,
minimumi a i kërkon që të faktën gjamin që është ndërtuar me lekët e popullit dhe të shtetit turk, të vendoset një hoxh që nuk do tjetë armisor me Turqin. Por, në vetët për të parë, në qovë se Edi Rama do të arri që t'i bindi Amerikanët, që të pranojnë këtë lloj kompromisi për gjamin e madhe. Zotë Jazigji, kam një pyetje të fundit. Si keni parë vizitat e fundit të dy muajve të fundit në Tiranë të sigurtat ju Hakan Fidanit, njëri ju besnik të Erdoganit, të Blinkenit, Zelenskit, si shkëtyr Shqipëria në një kryqender edhe samiteve? Shqipëria sot është sikur Zvicra e para luftës së dytë botërore, vend i shumë spionazheve, agjenturave, rrymave. Turqia, ndërsa është ndoshta vendi numër 1 apo 2 që ka investuar në Shqipëri në krahasim me amerikanët që pothuajse nuk kanë bërë asnjë investim, kërkon që të ketë më shumë influencë politike. Ardhja e Hakan Fidanit në Tiranë, shkruarja e Edi Ramës në Ankara, ishte në një farë mënyrë një lloj kompromisi që qeveria Ankaras donte të bënte me qeverinë e kryeministrit Rama pas ftofjes së marrëdhënieve dhe turqit vazhdonin që mos të edhe mos i dorëzonin dronët Bayraktar që qeveria shqiptare kishte paguar, i mbanin në një farë mënyrë peng sepse kërkonin që Edi Rama t'i jepte diçka në shkëmbim. Nuk e di se çfarë është rënë dakord. Dërsa ardhja e Antoni Blinkenit e Zelenskit tregon atë aliancimin dhe mbështetjen totale që kryeministri Rama ka nga lobi ndërkombëtar Çifut, që nga Çifuti i Ukrainës Antoni Blinken, që është sekretari i Shtetit në Amerikë, deri te presidenti Çifuti i Ukrainës Zelenski. Edi Rama po e rreshton Shqipërinë në krah të luftës kundër Rusisë. Shqipëria me strehimin e muxhahidinëve iranian është bërë tashmë armik i Iranit. Dhe Edi Rama, do më thënë, e ka rreshtuar Shqipërinë në këtë luftën globale kundër Rusisë, Kinës edhe Iranit. Dhe me këto gjëra që ministri Rama do më thënë, ka arritur që të përshihet si aliatët kryesor të influencës së Amerikanit. Zotia Zexhiu, të falenderoj shumë për gjitha opinionet dhe komentet tuaja. Ju lutem gjithë mirat. Selam aleikum. Aleikum selam. Ju kërkoj dhe ndjes sepse ju thash 10 minuta.